Që jam të uvarë dhe mërë qdo javë, qdo 4-5 i të ju shfërdo panurë kështu bisli të saroj. Po, stup, në problemi ma, e se është që qështë e cekën edhe ta bashkë vendës të mi, pakin në haroj fare, na i kanë që të fatë po fizime, për më dhe që e poshtë e nevëshme. Pavarësisht që izoluat në komuna, në fshata, diqka, si do mos rruga magistrale, duhet në bënë e veshme. Se në banu të tri fshatra, o komuna dhe të avishit, të në zuhëm, se me ushim, se shëndetin me kësur, në krymë një për një trëmë. Për shëndet? Për shëndet a bëllon të një për një rrë. A ka vjen? Ska, një. Që pitasht, që mu jetë në pyllë, dhe e ta është përna, ato për ato një duhet leje, jo duhet levizit lirë, jo, në së përdi, levizit lirë ku më matuti. Të komunën, kërëtori komunës të jeshtë avishit, komuna në këmerët me neve, farë, apse dhe përqë. Kështë qatë kohë dhe ta më sa fërte. Po bërë lirë, që sa unë anë jam arë veç? Shë lirë, jenë është lirë me përqë. Unë e si jam në sa fërte, ku shë? Po jam më të jo, jam më travallë të je jo njëm. Si këtë, për arësuja pëse dhe këmë arë në to momente cila nuk janë shumë të leta, e di se këni shqetsim, edhe ka pak fri, ka pak edhe këto vendime cilat e kanë kompozu shumë qytetarin tonë këto komunat cilat janë me shumit serbe, po në Republikën e Kosovës. Po ju e dini, si gjithmonë, kjo është Kosovë, s'kini nevoj kur me vejt asë një vendim servis. Ne ka pështjel pak edhe qeveria jonë, për faktin se vendime dhëtë mi marë na, ajo qeveria servis, asë i vendim. Dhëtë mi marë qeveria e Kosovës edhe karantinimin, për aqësa edhe balabacimin me gjitha edhe pandemi, po edhe me situatë emergjente cilën e ka. One ju kësha lutë me qëndëru, kina mi ndimu gjitha aspekt. Qyshim në adhe jo, sot mëna me e kalu bashkarisht. Kusht me në haru që me jetë Kosovës. Kur? Që na jemë Kosovar, nuk jemë një përshonqë. Një në kashur të atë që atë që në amë e që të jo. Jënë e shaljan të furt edhe rrutullan i kusht e një vis pak, më së mërzin dhe s'ka që veri. Jo e moni fort. I vetëmi që në kanë di mujnë vëmetet më të shtirë, është kë alë një kastrasi. Kena mi qëllë edhe knej, mos më varë, po edhe këtë ullën mi për dërë qëllë. E ullën e bashkë. E ullën e s'mi arru se shënë. Vletë, vëtëhova në s'kemë qikëri. Vëtëhova e me 4 polet, 3-4 nësë më nësë të në vëllë. Po me prunë polet shtesë më shënë. Kërë, s'kena vëllë, 10 i vjetë kërë. Qa kini nevoj diqka urgjende dhe s'mi kash? Rrugo. Na kena menu që vjetë me unisë, se këtëtore ka qenë shumë i sistem, shoqe ka kërku këto. Shalja ka kërku non-stop, se unisë jam korrekt. Me përkërojnë e këtëtorit, me kërkesin e shoqes, po për hirtë korrektsis, propozimin se amandamente ka dhonë, deputetja e PDK-s Ganimit e Muslim. Edhe kjo rrugë është hije, dhe më thonë bugjet, është pjesë e bugjetit, dhe unë presë që si jetë me fillua edhe me ullilë kësoj luginës që është pjesë shumë e bukur, edhe për ju është kërkove shtërsimi që apëllu këni në qërkullon për luginë, drejtë për bata herë, dhe di, preten, edhe pastaj bashdojnë aja rruga dhera tje për stanitarë dhe dhe e forë. Tu e që më në më qëtë, për ti fshate, unë këtu kom lindë, këtu e më rritë, këtu e më plakë, këtu e kom pasë mësusë.
Nderuam in Jakub Ceroja. Jakubin, a? Këtu e kum pas, në qa shkuam ka omë. Se jam e Jakubit, që? E. Se valdetën. Këtu e kum qitë vod. Se i e vazhina ta kështu. A, po të me thotë. Edhe pe këtu i të gjallë nuk dalë. Nuk dalë? Ja, po të 40, kur të transferuim të në varrida. Edhe vorin të me pas këtu. Është një vizite kryetorit zotëri Kadri Veseli, është një mbështetje morale ndaj tije. Kë vazhdimisht qysh nga vitet e 90-a, 2011 deri sot, vazhdimisht kur ka këto vështirësisë, vjen ofër popullsisë tri fshatra këtu në Bistritë Kortur Ceron komunën Lepsoviqit. Një e falenderoj nga zemra, nga ona morale falenderoj, se sa hardkohë vështërsi, bëlla faqime, banur të tri fratra, kjo i bashkan gjithet. Dimet jënë se qeverisja në ikje ka fillu fushatën për nëzitjen, për fitimin e vëtëv, në kitë fshat edhe në kitë situatë në kohorë asë një pak ushqimur e në kohorë në jafru këtynë banur e këtë në këtë mërësi. Po vlasë për 7 lojtë që shumë. Masë e një komësoria. Të tërvisë. Nuk duhet me pas kujdes po, pasiguri nuk duhet me leju as me ndoll, për arsye se kjo është pjesë e Kosovës, nuk duhet këtë provokim, po as nuk duhet lejuim që t'jemi të provokum. Pejmi të rovice janë edhe 56 km Kosovë, dherë në cepin e kufirit. On e isha edhe pak ma herët edhe në pjesën e fshatra, cilat i kemi në Leposavec, në Bistrisë, Kosovë, Vllahisë. Vërtet është një gjendje pa kur i ka shqetësu njerëz kjo dualizmi i vendimeve ndalesat në Republikën e Kosovës pej orës 5, vendimi i gjendje si aqë zakonshme në Serbi pej orës 1, po aja që është kryesore është me eru njeri tjetërin edhe me eru shtetin. Arianin, kisha pas të shqirë dhe pej juve, dhe ke punit i kemi edhe këta kolegë cilë e kemi. Për gjona o shqimuarë, s'kena me lo keqë, jo veç këtë, po këto tre komuna, e thashtë dhe nga krejt komuna, qëka janë pjesën periode. Zdo vit që pësë është nevojshme, zdo mujë, onë vëse shumë shpejt, këta të mërkuren e bojnë edhe një ndimis të familjeve, më si ndoni, s'ka pati, më si ndoni, ku shka nevojshme. Do të të një ndimu, po me ka nevojshme edhe qdo ditë.
Kjo është boletini nga këtu, janë edhe mbi 50 km ku janë vendbanime edhe shqiptare të Republikës Kosovës. Kam ardhë për të vizituar banorët tanë, qytetarët tanë, cilët në fakt ndjen pak të shtecuar me këtë konfuzionin cilën e ka kriju edhe qeveria jonë pa nevojshme, urdrave të dyfishta të një shteti cilin na nuk e dojmë as nuk e njohim, por me gjithat besoj se do të i kaluat kjo situatë. Këta janë njerë që fuqishëm kanë qëndruar këtu 21 vite, po balabacuan edhe me pandeminë e cila globale COVID-19, po një të ngu po balabacuan edhe me svita cilat janë jetësore. Duhet përkrahen ma shumë, duhet evitohet çdo pasiguri për këta njerëz, për vetë faktin se ambienti ku jetojnë është i tillë, edhe duhet ju ndihmohet. Ka nevojë ndihmës qoftë mjekësore, ka nevojë ndihmës po ashtu aspekti social, për arsye një pjesë e madhe e tyre janë familje të cilat që ose kanë punuar në sektorin privat, ose tani kanë vështërsi të cilat i kanë pasur edhe tradicionalisht. Mund bëhet më shumë, duhet bëhet më shumë. Kemi me arritë sukses shumë të i kalu edhe këtë svite cila është e pandemisë, për aq edhe svitën tjetër e cila është e pasigurisë pa nevojshme cilën në fakt e ka kryuar vetë qeveria e Republikës Kosovës, se nuk o deshtë mi u kryu vendime të dyanë, që është dashër të qartësoj, nësu se ka qeni një pajtushmeri me Republikën e Kosovës, në fakt me Republikën e Serbisë, për masa cilat ka qenë ndaj pandemisë, ka qenë tërsisht në rregull. Por o dashtë vetëm t'ju qarësot edhe të mos kryot konfuzion, njërë të veçantë ka ndikuar këtë qarkullimi dy orarsh, nga ora 5 është institucioneve tona, pasaj nga ora 1 është qeverisë Serbisë, vendosja e dy komuna në karantinë po ashtu ka kryu një pak naci, se ka qeni vendim i në përputhje me gjendën e jashtëzakonshme në Republikën e Serbisë. Aje që ka është mesajë jo kë, me qëndru sa më shumë bashkë, mos mi u kriju pasiguri edhe konfuzion qytetarëve të vetë qeveria jonë, edhe mi të i kalu këtë situatë për mes informimit dhe transparentës. Nuk ka dilem, do të me respektu vendimet e qeverisë Republikës Kosovës, po aje që ka është ma kryesore, jo e vrejtë edhe vetë nga pytet e shumë bashkë qytetarëve. A një shqetsim edhe një konfuzion cilin e ka kriju vetë qeveria jonë. Duhet ju të regoj saksisht, që se ka vendosë në karantinë, Qeveria e Republikës Kosovës, Zeçanin edhe Mitrovicën e Veriut, atëherët ju thotë ma troqë edhe le ta respektojnë si vendim Qeverisë Republikës Kosovës. Por në fakt ka krijuar shumë dilema tërsisht pa nevojshme dhe pasiguri tërsisht pa nevojshme nga një mungesa transparencës. Kjo është edhe ajo si mesaj, sa ma shpejt që arsuot situata, cilën jem, edhe tjetë vendimi institucionëve tona, cili do tjeta i do të respektuat. Na i kemë nevojë, dy bëllonët e kemë, në fshatonin, një kemë në lipë, s'ka gjëtë gjohë, s'a ka farë borë, në bito s'ka. E dyta, jemë nevojë për një sanitet të edhe për bajtjet smudve. 20 vjetë gjallë, po në atë s'ka gjëtë gjallë, heqë. Në këtë qënë që tash me të bolazë më s'ki, kokër për kryve të bolazë që tash s'ki. Tash për që tash jo kur gjëheqë. Me në zishtë tash e ka marë një dy të pash për me gjithë që që kjeti nukë. Që të mas shumë të përshta jem vujtje nga lajë, do për i këtu dhëtë me maruzim e drejtë Mitrovicë më shku se s'kiku. Atje po dhëtë se di vetë me i bleba, në kajtë dhëtë me bërë, që s'ki e s'ki s'pesh ka përja.